Surja El Infitar, Mekase, 19 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëplotit. Kur qielli të çahet dhe yjet të derdhen, kur detet të përzihen dhe varret të rrotullohen, atëherë çdokush do të mësojë për veprat që ka bërë dhe që ka lënë pa bërë. O njeri, ç'të mashtroi ty që nuk i besove Zotit tënd bujar, i cili të krijoi ty, të dha përmasa të rregullta dhe të harmonizoi, dhe që të ka mbrujtur në çfarëdo forme që ka dashur. Por jo, ju e quani të gënjeshtërt gjykimin pas ringjalljes, ndonëse mbi ju ka rojtarë që ju vëzhgojnë, shënues të nderuar që dinë gjithçka që bëni. Vërtet, punëdrejtët do të jenë në xhenet, kurse fajtorët me siguri do të jenë në zjarrin flakërues në të cilin do të digjen në ditën e gjykimit, pa mundur t'i shmangen atij. E kush do të ta shpjegojë ty se ç'është dita e gjykimit? Edhe një herë, kush do të ta shpjegojë ty se ç'është dita e gjykimit? Ajo është dita kur askush nuk do të ketë fuqi për të bërë gjë për ndonjë tjetër dhe kur pushteti do të jetë vetëm i Allahut.